Ata në një anë për protesta kanë arrestu aktiviste, nuk po e në gjatë. Po pse ka dështuar, sepse policia, me sa kemi parë dhe reagimin e Zotit Kurti, e unë përmenda disa herë, vetëm nëse me lejon të aletzoj, dhe më pas e komentojme dhe të më thua e shëshujem se menton se ka dështuar. Unë nuk mund të ja bëj gjyqin e ti këshillet e etikës në UP, ka thënë Zotit Kurti, por nuk bëhet fjalë për 2 vajza apo 7 vajza, por për 27 të tila. Andaj unë shpresoj që dhe organet kompetente të UP-s dhe i gjithë universitetet do të marrin shumë seriozisht këto ankesa, që duhet të trajtohen në mënyrë meritore, duke pas parasysh që qeveria, kuvendi, Universiteti Prishtinës, këto organe që kanë përgjegjësi e reputacion duhet të jenë në ballë të betejës që duhet të jetë e përbashkët, ka thënë Kurti, dhe një farë mënyrë i ka bërë dhe thirrje institucioneve që të reagojnë për rastin. Apo jo, dhe besoj është edhe një nga përfaqësuesit kryesor të qeverisë. Edhe reagimi i Kurtit është shumë problematik, se Kurti thotë nuk janë dy, nuk janë 7, janë 27, pra si kur të ishin 2 ose 7. Jo, a i thot nuk kam fakte, thot momentalisht, thjesht për të kuptuar diskursin.